Gëtim dhe kënaqësi. Ne ofrojmë zgjidhje. Megatek. Bëje mirë, bëje vet. Dritan mbarove? Po mos se mbarova. Gabim Dritan. 1+1 bëjnë 2 edhe jo 3. Mësuese, bëj 3. Po bëjnë 2 Dritan. Po shkova te dyqani Tringut me babin, e pash unë që ishte 1+1 baras 3. Po Dritani ka të drejtë. Në Tring 1+1 bëjnë 3. Ju paguani 2 muaj abonim dhe të tretën e keni dhuratë nga ne. Ju dolën llogarit. Buzëqesh është Tring. Giga Oil, fuqia që lëviz jetën tuaj. Cilësia e lartë e karburanteve është besimi që na kanë falur rafineritë më të mëdha në botë. Depozita gjigande dhe autobot modern me parametrat e liderëve ndërkombëtar të karburanteve. Standardet tona janë vullosur me shenjën e besnikërisë nga jush. Ju e meritoni kujdesin ton, sepse na keni dëshmuar besimin tuaj. Ju përshëndes të gjithëve, jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt. Në këtë hapësirë do diskutojmë lidhje me vendimin që ka bërë publik dje qeveria në vizitën që ka patur në qytetin e Durrësit, ku fol se do të ketë një rritje të pensioneve me 2.8%. Do ta komentojmë këtë me këshilltarin ekonomik të Partisë Demokratike, zotin Dorian Teliti. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Ashtu siç e thamë, në fakt, pak nga ana e kryeministrit është thënë që do të ketë një rritje tashmë për pensionistët në të gjithë Shqipërinë me 2.8%. Ndërkohë, ju keni theksuar se rritja është sa 2 litra vaj në qytet dhe 1 litër vaj në fshat. Çfarë do thotë kjo konkretisht? Kjo është kuantifikim i vlerës së rritjes së pensioneve, që praktikisht gjithë kjo shifër bombastike dhe reklamuar nga kryeministri rritje për 2.8% si një rritje të madhe të qeverisë, realisht kur shkon te xhepat e qytetarëve, apo konkretisht te xhepat e pensionistëve, të atyre 665.000 pensionistë, që do të thotë 1/4 praktikisht e popullsisë rezidente në Shqipëri, 20-25% popullsisë rezidente në Shqipëri, praktikisht në çfarë konvertohet kjo rritje? Kjo konvertohet thjesht në kush përfiton pensione urbane, pra pensione të qytetit, do të ketë mundësi të blejë vetëm 2 shishe vaj më tepër gjatë një muaji, kurse kush jeton në fshat dhe përfiton pensione rurale do ketë mundësi që më të rritë të marrë vetëm 1 shishe vaj shtesë. Pra kjo është gjithë kjo politika e madhe e qeverisë për sa i përket rritjes pensioneve, e cila pyetja për të shtruar është: a duhen rritur pensionet? Patjetër që po. Sa duhet të ishte rritja e pensioneve sipas jush? A duhet rritur pensionet? Patjetër që po. A është kjo rritje në vazhdim të rritjeve të viteve të kaluara, indeksisja për vitet e kaluara, a janë të mjaftueshme për të ruajtur të paktë, jo për të rritur fuqinë blerëse të pensionistëve, por për të ruajtur fuqinë blerëse të pensionistëve? Jo, nuk është. Çfarë ka ndodhur gjatë tyre 5 vite? Gjatë tyre 5 vite pensionet përfshirë të rritje që pritet bëhet tash në muajin korrik, pensioni aktual, pra i korrikut 2018, i pas një muaji, krahasuar me pensionin e qeverisë Berisha të vitit 2013, do të jetë mesatarisht 12% më i lartë. Me këto 12% para më tepër që kanë marrë pensionistët dhe që do të marrin në totalin e tyre gjatë këtyre 5 viteve shtesë, kosti i atyre jetesësh është rritur më pak se 12% apo është rritur më shumë se 12%. Shifrat zyrtare të qeverisë shqiptare, të Instatit, institucioni kryesor për publikimit të dhënave zyrtare publike të Shqipërisë, tregon thjesht që produktet që konsumohen nga 99% e pensionistëve shqiptar janë produktet për ushqime, veshmbathje, për ilaçe, energji elektrike, fatura ujit, shërbime transporti. Të tëra këto janë rritur me vlerë shumë të madhe se sa rritja për 12% e pensioneve. Marrim shportën e ushqimeve. Shporta e ushqimeve gjatë harkut kohor 2014-2018 që jemi këto ditë aktualisht, janë rritur masë 21-22% çmimet. Çmimi i energjisë elektrike, duke qenë se pensionistët dihet që kanë të ardhurë shumë të ulta, është shtresë që përfaqëson të ardhurë më të ulta republikën e Shqipërisë. Këto pensionistë zakonisht konsumin e tyre kishin poshtë 300 kW në muaj të energjisë elektrike. Çfarë bëri qeveria Rama? Hoqi fashën mbrojtëse për 300 kW. E përkthyer në praktikë, e përkthyer teknikisht, çmimi i energjisë elektrike për familjet që janë familjet nevojë, përfshi këtu edhe pensionistët, ju rrit çmimi për 300 kW të parë me të paktën 24%. Pra dhe rritjet 24%. Fatura ujit, të tërë jemi dëshmitar. Me vërtet çmimi i ujit ndryshon nga bashkia në bashki,
por kemi në vjet përgjithshme, në nivel përgjithshëm të Republikës së Shqipërisë, kemi pasur rritje të çmimit të ujit. Mjafton të kujtojnë çmimin e ujit në Bashkinë e Tiranës, rritet afërsisht në masën 30 deri në 40%. Nëse ti je biznes apo nëse ti je familjar. Pra përse një rritje shumë e madhe sa 12% qytetarëve. Çmimi i transportit është e vërtet, nuk mund të flasim këtu për çmimin e karburantit drejt për së drejti tek pensionistët, se pensionistët janë persona njerëz me të ardhurat tuta, nuk mund të themi që ta zotrojnë posedojnë makina, por ama ata përdorin transportin publik apo transportin urban apo transportin interurban. Çmimi vetë i biletës në Bashkinë e Tiranës rritur me 33%, nga 300 lekë vjetra është 400 lekë vjetra. Njëkohësisht rritja e çmimit ndër vite, rritja e taksës së qarkullimit ndër vite, ka reflektuar dhe rritjen e çmimit të karburantit, që ka reflektuar edhe në rritje të çmimeve të biletave urbane dhe interurbane. Dhe po të shohim çmimet e transportit interurban që lidhin Tiranën me Durrësin, Tiranën me Sarandën, Tiranën me Shkodrën, Tiranën me Vlorën dhe anas tjetër, pra gjithë qytetet e Shqipërisë, janë rritur me 20-30%. Pra, pensionistët shqiptarë, 665.000 pensionistë. Aktualisht sot në vitin 2018, përfshi rritjen që pritet bëhet prej 2.8%, do të marrin krahasuar me pensionin që jepte qeveria Berisha, do të marrin 12% pension më shumë. Nga ana tjetër, produktet që ata konsumojnë, ushqime, veshmbathje, energji, janë rritur mesatarisht 20 deri në 30%. Do të thotë që fuqia reale blerëse e pensionistëve, që ajo që ka rëndësi nuk është sa le kemi në xhep, por çfarë mund blejmë me këto para? Fuqia reale blerëse e pensionistëve ka rënë 10 deri në 20%. Sa do duhet të ishte rritja sipas jush në atë që do të ketë edhe rritja e pensioneve në mënyrë që të kompensohet pra edhe shpenzimet dhe rritjet e këtyre çmimeve që ju i përmendët deri në varësi të shportës që konsumon çdo pensionisti mesatar, kostot mesatare të ndryshuara për familje pensionistësh variojnë nga 20 deri në 30%. Pra në rastin më të mirë, duhet të kishim rritje të pensionit në masën 20%, por i pjesë dërmuese e tyre ta kishin masën 30%. Pra, nëse rritja gjatë këtyre 5 viteve përfshi rritjen e pritshme është në masën 12%, kjo rritje është e pamjaftueshme se afërsisht në masën 40% nivelit kërkuar. Pra duhet të rritet në të paktën 2 herë akoma dhe më tepër. A i ka ndërmarrë qeveria këtë iniciativë? Nuk e ka ndërmarrë qeveria këtë iniciativë. Është krahasur thjesht me indeksimin e inflacionit përgjithshëm, ku në inflacionin e përgjithshëm dalin shifrat zyrtare nga Instituti Statistika dhe nga Banka e Shqipërisë, përfshihen një gamë e madhe produkte që nuk janë të konsumueshme nga pensionistët. Kur neve duhet të flasim për rritjen e pensioneve, për indeksimin e pensioneve, të flasim për ato çmime, për ato produkte të cilat ata i konsumojnë realisht. Dhe produktet që ata i konsumojnë realisht janë rritur përsi në masën 20 deri në 30%. Pra, qytetarët shqiptar që janë pensionistë, 665.000 janë më të varfër sa 5 vite më parë. Dhe kjo shikohet edhe mjafton edhe të dalim edhe nga studiot televizionit tuaj, të dalim të takojmë pensionistët, ata ankohen dita ditës për çmimet e shtrejtuara të ushqimeve, të energjisë elektrike, të faturës së ujit, të transportit dhe shumë e radhë. Pra, a janë më mirë qytetarët shqiptar, pensionistët shqiptar? Nuk janë më mirë. A është detyrë e qeverisë që të paktën të ndërmarrë politika që të ruaj, s'po them për të arritur, po që të ruaj nivelin e jetesës që ata kishin, po është detyrë e qeverisë. A ka realizuar qeveria të detyrë, pra ka qenë e suksesshme? Nuk ka qenë e suksesshme. A mund ta përballoj buxheti i shtetit një rritje më të madhe se 2.8%? Patjetër që mund ta përballoj. Shiko, buxheti i shtetit është menaxhim në fund ditës. Pra me ato të ardhurat që mbledhen, me ato politika fiskale që ndjekin qeverisja e caktuar, ajo që është më e rëndësishme nuk është sa taksa mbledh, por mënyra se si shpenzon taksat. Ajo që neve na bën përshtypje është fakti që në buxhetin e vitit 2018 alokohen $94 milion për fatura, 12 fatura koncesionare PPP të kryeministit Rama të dhëna që për mendimin tonë e kemi bërë edhe publike si opozit, e kemi bërë denoncimin tonë publik, për mendimin tonë janë dhënë në mënyrë abuzive dhe kundra interesave të qytetarëve shqiptar. Njëkohësisht, nga njëra anë jepen 12 koncesione PPP i jepen $94 milion, dhe nga ana tjetër për rritjen e pensioneve të 665.000 pensionistëve, e përsëris janë 665.000 pensionistë, alokon vetëm $15 milion. Nga ana tjetër, shikoni buxhetin e shtetit vit 2018. Janë alokuar në buxhetin e shtetit vit 2018 $18.4 milion shpenzime luksi. Blerje makinash, rikonstruksione zyra, blerje pajisjesh, blerje mobiljesh. Pra, nëse ti bën një menaxhim më të mirë të fondeve buxhetore, nëse ti ato i orienton aty ku duhet, ku ka nevoja, realisht nevojat edhe nevoja sociale, po flasim për njerëz që jetojnë në Shqipëri, flasim për qytetarë shqiptar, ju siguroj që në vërtet pensioni nuk mund dyfishon, se nuk dyfishon dot pensionet. Por ta siguroj që paktën masa e rritjes pensioneve do të ishte mundur që të kapte vlerat 20 deri në 30% atë vlerë të domosdoshme indeksimit rritjes pensioneve për të përballuar, për të konsumuar të njëjtën shport që konsumonin 5 vite më parë. Pra nuk po diskutojmë këtu a duhet të marrin më tepër, pra duhet të rrisin fuqinë reale blerëse të pensionistëve apo jo. Këtu po diskutojmë faktin që fuqia reale blerëse të pensionistëve atyre 5 viteve është ulur.
dhe qeveria ka për detyrë ligjore faktikisht, të paktën të ruaj fuqinë reale blerëse, të marrë politika, të rrigë pensiona të mas, që fuqia reale blerëse e pensionistëve të mos ulet. Dhe a ka fonde buxheti shtetit? Po ka, me një mirë menaxhim, me një menaxhim shumë më të mirë, se menaxhimi sotëm kemi thënë edhe herë, menaxhimi sotëm është për mendimin tonë është absolutisht jo i dur, është një drejtim totalisht të gabuar, nuk është në drejtimin e dur të qeverisë. Fondet shkojnë në duart e disa njerëz me anë të tenderave pa konkurrencë, me anë të koncesione PPP të pa diskutuar me publikun, me anë të kontratave qindra milionë euro për disa projekte të cilat nuk janë diskutuar dhe nuk janë parë dhe nuk kemi letra që ne mund t'i ballafaqojmë, nuk i kemi ne as tensi opozit, nuk besoj të keni as ju si media dhe gjithë kolegët e mediave të tjera. Kështu që një transparencë mirë në menaxhimin e buxhetit, një orientim i fondeve në ato kanale të cilat nevojiten për të përmirësuar jetesën e qytetarëve, jo siguroj që mund të gjenden hapësirat për të rritur pensionet shumë më tepër se sa është indeksimi i pritshëm i muajit korrekt. Kështu që gjithë Chelsea fund fare, neve nuk jemi se shpikim rrotën, Chelsea është menaxhimi i mirë i financave publike. Menaxhimi sotëm na ka sjellë këtu ku jemi, ku pensionistët shqiptar në harkun e 5 viteve janë mesatarisht 10 në intervalin 10 deri në 20% më të varfër, më pak të mirëqen. Pra e thon ndryshe për qytetarët që na ndjekin, konsumojnë 10 deri 20% më pak ushqime, 10-20% më pak veshje, 10-20% më pak ilaçe, 10-20% më pak transport e kështu me radhë. Këto janë produktet që pensionistët duan. Nëse ne pyesim gjithë pensionistët thonë, duam të sigurojmë ushqimin, të paguajmë faturën e ujit, faturën e dritave dhe të kemi transportin. Apo i sigurohet me këto fonde buxhetore, me këtë pension që jepet? Nuk po i sigurohet. Përkundrazi, krahasuar me 5 vite më parë, marrin përsëris prap 10 deri 20% më pak shërbime dhe produkte. E qartë mirë, nëse ju edhe pak më parë krahasuat fondin e pensioneve me atë që është edhe fondi i koncesioneve dhe gjithashtu të PPP-ve, pensionet janë 2 herë më pak në fakt, por nëse flasim për PPP-t nuk u shërbejnë gjithë qytetarëve dhe ne jemi të vetëdijshëm për këtë, jo vetëm pensionistëve. A nuk është normalisht të ketë një dyfishim edhe të fondeve? Si e mendoni? Atëherë, kontratat koncesionare në parimin teorik dhe praktik, nëse ato menaxhohen siç duhet sipas parimeve më të mira ndërkombëtare, jo sigurisht do sjellë një pozitivitet në ekonominë shqiptare. Eksperienca shqiptare, dhe kjo e konstatuar jo thjesht nga opozita, jo nga ne, por e konstatuar edhe nga institucionet ndërkombëtare, siç është FMN dhe Banka Botërore, kanë dalë në konkluzionin që menaxhimi i partneritete publike private, pra i këtyre koncesioneve, i këtyre kontratave koncesionare, nuk është absolutisht nivelin e dur dhe që ato duhen stopuar. Ju kujtoj thjesht çfarë deklaratën e FMN-s së parë se javë që thoshte stop me koncesionet, bllokoni procesin dhe mos jepni asnjë kontratë koncesionare të re. Biletet ato që janë ekzistuese aktuale që janë të firmosur nga qeveria të rishikohen duke u përshtatur me interesin publik, sepse siç ato janë hartuar dhe janë implementuar aktualet dhe njëkohësisht ato që priten që të miratohen edhe në të ardhmen, absolutisht do shkojnë në dëm të qytetarëve dhe në dëm të interesit përgjithshëm dhe në dëm të buxhetit shtetit. E kthejmë përsëri. Fondi për rritjen e pensioneve në vitin 2018 i parashikuar nga qeveria Rama është $15 milion. Njëkohësisht, kur e thashë pak më parë, ky është fond më i ulët se sa fondi i parashikuar për shpenzime luksi, që është $18 milion, dhe njëkohësisht 6 herë më i ulët sa fondi i parashikuar për të fatura koncesionare. A kemi në luksin në ekonominë shqiptare, ne si qytetarë shqiptarë, kemi në luksin që të përballojmë një qeverisje e cila bën shpenzime të tilla, të cilat janë në dëm të kurrizit ton? Absolutisht jo. Nëse ato do të menaxhoheshin siç duhet dhe do të ishin bazë praktikave më të mira ndërkombëtare, siç sugjeron dhe legislacioni ndërkombëtar, një legjislacion që për të vërtetë është pjesërisht i adaptuar në Shqipëri, atëherë po, do të kishte dhe duhet të ketë PPP në Republikën e Shqipërisë. Por këto që janë ekzistuese janë hedhur poshtë nga institucionet ndërkombëtare, në momentin që ato i kanë vlerësuar, i kanë dhënë një notë negative, duke thënë që PPP-t aktuale në të firmosura nga qeveria Rama janë tërësisht në dëm të buxhetit shtetit dhe të interesit të publikut. Kjo është detyra e opozitës të ngrejë zërin dhe të konstatojë aty ku ka problematika me buxhetin, me menaxhimin e shtetit, ku një nga sektorët e menaxhimit është dhe sektori i menaxhimit është ekonomia dhe financa publike, ne kemi për detyrë që të ngrejmë zërin dhe të rikujtojmë qeverisë, dhe ato pak muaj që mund të kenë ngelur qeverisë, që të rikthehet në atë shinat e duhura. Qeveria nuk ka ndërmend ta bëjë këtë gjë, madje ne kemi edhe rastin e teatrit kombëtar, i cili ka bërë bujë këto ditë të fundit, ku qeveria në momentin që nuk gjen justifikime për të miratuar, për të bërë një projekt i cili është në kundërshtim me çdo lloj parimi kombëtar dhe ndërkombëtar, tashmë merr atë iniciativën në fundit fare, thotë ta bëjmë me ligj, duke qenë se edhe do dalim të tërë të pafajshëm në thënë, sepse në momentin që një kontratë miratohet me ligjin e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, Parlamenti është një vendim kolegjial dhe përgjegjësia e thënë me fjalë thjesht të qytetarëve ngel mall pa zot.
Qartë, mirë, në fakt, ju pak më parë e përmendët që të paktën opozita tashmë duhet të ngrejë zërin, por për të bërë edhe e kemi ngritur dhe do vazhdojmë ta ngrejmë akoma dhe më shumë. Nëse ndalim në faktin që kur ka qenë Partia Demokratike në pushtet rritjet e pensioneve kanë qenë tek 5%, ndërsa si pjesë sigurisht e një politike që vinte edhe një rritje graduale, por edhe indeksimit për shkak të inflacionit. A nuk po ndodh e njëjta gjë sot, pra ndërkohë që flasim që inflacioni ka rënë apo jo? Jo, ritmet e rritjes çmimeve kanë rënë, por inflacion gjithmonë ka. Ajo që ka ndodhur gjatë qeverisjes Berisha, gjatë qeverisjes Partisë Demokratike, ka qenë që pensionet nuk rriteshin thjesht me normën e inflacionit, por rriteshin me shumë më tepër, pra kishte një rritje reale. Dhe kjo rritje reale është përkthyer praktikisht edhe në rritje të fuqisë blerëse të pensionistëve. Ajo që është një nga rritjet më të mëdha gjatë qeverisjes Berisha ka qenë fakti që u dyfishuan pensionet. Si pensionet e fshatit kaluan në masën 220%, pra u rritën me 2.2 herë gjatë qeverisjes gjatë 7 viteve të qeverisjes, viti i parë praktikisht është viti që merr në dorëzim qeverisjen. Dhe njëkohësisht nga ana tjetër kemi afërsisht 80-90% rritje të pensioneve në qytet. Pra me një mesatare të pensionistëve fshat dhe qytet, pra zonat urbane dhe zonat rurale, kemi pasur 2 fishim të pensioneve. Çfarë ka ndodhur gjatë 5 viteve të qeverisjes Rama? Pensionet nuk kanë rritur me 100%. Siç e rritëm ne, kur ishim qeverisje, siç e rriti doktor Berisha kur ishte në qeverisje, janë rritur bashkë me rritjen që do bën në korrik me 12%. A është ky menaxhimi i dur përsëri kthehemi te menaxhimi financiar? Jo, hapësira për të rritur pensionet është shumë më tepër, siç është hapësira për të rritur ndihmën ekonomike dhe jo për të përjashtuar 30.000 familjet me një tërë të lapsit, siç është hapësira për të bërë investime serioze publike me anë të fondeve të buxhetit, me anë të fondeve të taksa paguesve dhe jo të ndërtohen vetëm sheshe qytetesh, Palma dhe Shatërvan, pra duhet mirë menaxhimi. Nëse ne krahasojmë dy qeveritë, qeverinë e Majt me qeverinë e djathtë, ju asigurojmë që sfidën në qeveria e Majt e ka të humbur që në start, pasi e përsëris. Për sa i përket pensioneve, u dyfishuan gjatë qeverisjes tonë. Pensionet si fshahit ashtu edhe të qytetit, njëkohësisht që nëse neve do ecim me këto ritme të rritjes së pensionit, pra të indeksimit pensionit që po ndjek qeveria Rama, dhe nëse rastin hipotetik që mazhoranca do mbyllte deri në vitin 2021 mandatin e saj, pra do bënte një qeverisje 8 vjeçare, ju asiguroj që rritja do të shkonte maksimalisht deri në masën 20%. Pra jemi 5 herë më shumë rritja e pensioneve e qeverisjes Berisha krahasuar me qeverisjen Rama është 5 herë më lart. Që këtu sfida është midis Ramës dhe Berishës është tërësisht e humbur, kështu që ju asiguroj që në filozofinë tonë që kemi pasur dhe që kemi, shtresat nevojë ne jemi vërtet parti e djathtë, por jemi parti e djathtë e qendrës, pra me vërtet kemi fokusin tonë mbështetjen e biznesit, konkurrencës, shpirtit lirë, të iniciativës, por njëkohësisht kanë tjetër kemi edhe objektivin tonë për të mbështetur maksimalisht shtresat nevojë, jo për thjesht për të subvencionuar ato, por për të nxjerrë, pra për të arritur që ato të bëjnë një jetesë më të mirë dhe pse jo të futen në tregun e punës. Jo këto shifrat fantazm, le të themi, të punësimit që na ka deklaruar dhe qeveria me shumë pompozet gjatë ditëve të fundit, ku punësimi në Republikën e Shqipërisë na pas ka rënë, pasi këto janë të bazuar, le të themi, në një mashtrim teknik shifra që bëjnë institucionet qendrore shqiptare. Megjithatë kam idenë që kjo ka nevojë për një intervistë tjetër në studio për deklaruar për sa i përket pjesës së punësimit, sepse janë bërë vërtet disa marifete që justifikojnë qeverinë që to ka rritur punësimin. Realiteti është tërësisht e kundërta. Punësimi nuk është rritur. Mirë, kjo është një tjetër çështje. Dhe këtë nuk ka thënë ne për qytetarët. Tek fakti që përmendët edhe më herët për rritjen e çmimeve të disa produkteve që ju keni quajtur si produkte bazë me 20%. Ku bazoheni për ta thënë këtë pra që ka edhe një rritje tashmë? Mjafton të futemi në website-in e Instatit, në institucionin zyrtar statistika e Republikës së Shqipërisë, të hapim tabelat zyrtare, të bëjmë efektin kumulativ të rritjes çmimeve sipas le themi grupeve të ndryshme, dhe nëse ne shohim grupin e ushqimeve, ato janë rritur me masën 22-23% gjatë këtyre 5 viteve të fundit. Është një, le të themi, një veprim aritmetik shumë i thjeshtë, gjithmonë bazuar në të dhënat zyrtare. Pra, ushqimet që përballojnë sot gjithë qytetarët shqiptar, që përballojnë sot vitin 2018, janë 22-23% më të shtrenjtë se ato të vitit 2013. Janë të njëjtat ushqime që konsumojmë unë, ju, konsumojmë pensionistët, ata që punojnë, ata që janë pa punë. Çmimet janë çmimet. Çmimet I vendos tregu, Instati bashkë Bankën e Shqipërisë kanë të reflektuar ndryshimin e çmimeve. Çmimet aktualisht sot, krahasuar me 5 vite më parë, janë 22-23% më të larta. Pensionet janë në tjetër, me që po flasim për pensionistët, pensionet janë të rritura maksimumi bashkë me rritjen e pritshme 12%. Praktikisht kanë humbur gjysmë, le të themi, kanë humbur 10% të vlerës së tyre
të fuqisë tyre reale brese vetëm nga rritja e çmimeve të ushqimeve. Për të mbetur sërish tek fondi i pensioneve, megjithëse në fakt ka 4 vjet që reforma ka hyrë në fuqi, ende është i subvencionuar fondi i pensioneve. Ndërkohë me rritjen e punësimit, paktën nga deklarata që ka patur ministri Ahmeta i ditën parë, rritet edhe financimi për fondin e pensioneve. A ishte kjo arsyeja që u bë ky konfirmim për rritjen me 2.8% të pensioneve? Shiko, nuk është kjo arsye që është, le të them, që është parashikuar rritja e pensioneve. Për sa i përket deklaratës ministrit Financave që na kanë ardhur më tepër buxhetin e shtesës, është rritur punësimi, kjo s'është e vërtetë. Kjo ka ardhur kryesisht për faktin se është rritur paga minimale në nivel Republikët të Shqipërisë vitin e kaluar nga 220.000 lekë vjetra në 240.000 lekë vjetra. Dhe nga ana tjetër është ndërmarr rritja pasi u ngrin për 3 vite pagat nga qeveria Rama, 3 vjet e para të qeverisjes. Vitin e fundit ndërmor rritjen e pagave në sektorin shtetëror me afërsisht në masën 8-9 deri në 10% varësi të pozicioneve. Kështu që gjithë efekti shtesë, le të themi, të ardhurave në sigurime reflektohet edhe në faktin e rritjes së këtyre dy elementeve. A ka rritje punësimi? Jo, nuk ka rritje punësimi fatkeqësisht, do ishim shumë këndshëm kishte gjithë rritje punësimi, se Shqipëria do ishte më mirë. Qytetarët shqiptarë nuk do mundoshin ditës se largoheshin nga Shqipëria. Qytetarët shqiptarë nëse do kishte punë në Shqipëri dhe punë të paguar mirë, nuk do të shkonin të aplikonin për të marrë llogarinë amerikane apo për të kërkuar azil në vendet e Europës, dhe do flas për qindra mijëra shqiptar. Kështu që kjo është problematikë serioze e cila duhet trajtuar në mënyrë të saktë dhe të drejtë. Ajo që ka ndodhur është fakti që nëse ne i referohemi të dhënave, le të themi, deklaratës së vetë qeverisë, qeveria thotë sipas të dhënave administrative. Nëse na hapi metodologjinë, dhe kjo është një aspekt shumë i thjeshtë i verifikueshëm nga kushdo, aty thotë mesatare 3 mujore. Çdo thotë që nëse Dorian Teliti dhe Brikena punon 1 muaj në një pozicion pune, punon muajin tjetër, muajin janar. Në muajin shkurt hiqet nga ky vend pune dhe fillon gjatë muajit shkurt punon në një vend tjetër. Në muajin fund të shkurtit shkarkohet nga ky vend ose jep dorëheqje dhe shkon punon në muajin mars në një vend tjetër. Brikena, duke qenë se po flas të dhëna mesatare, figuron i njëjti person i figuron i punësuar në 3 vende. Dhe kjo është shifra e rritur predikisht e ministrit Financave dhe qeverisë, që na thotë që do na pas ka lulëzuar punësimi dhe që të vendet punës na që nga sheshit. A keni ju një bazë të dhënash ose mundësi sondazhi për ta matur papunësinë në vend? Sondazhi janë vetë qytetarë. Nëse flasim për sondazhet, mjafton dalin në rrugë dhe shohin pa ato rrugët plot me njerëz të cilët kërkojnë punë dhe që nuk i kanë, i shohin pa të rininë e cila ka mungesë shprese, shohin pa të qytetarët që nuk kanë lekë në xhepin e tyre se po të kishin punë, po të kishin do marrin rrogë automatikisht do kishin dy para për konsum. Universiteti i New Yorkut në Tiranë, universiteti i parë privat në Shqipëri, me mbi 15 vjet eksperiencë në fushën e edukimit, në bashkëpunim me State University of New York, Empire State College, universiteti më i madh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presence of the State University of New York through the University of New York Tirana is a successful story of collaboration. Fitoi një diplomë amerikane duke studiuar në Shqipëri. Universiteti i New Yorkut në Tiranë, një pasaport karriere që ju vjen në të gjithë botën. Studio në SBA, jeton në Shqipëri. Banana King, banane përzgjedhur nga plantacionet më të mira egzotike. Cilësi dhe shije për të gjitha grup moshat. Vakt ideal me vlera ushqyese dhe energji për trupin tuaj. Freskia dhe kualiteti produktit, stili jetës. Banana King, shije e cilësisë vërtet, si vetë emri. Tek të veçlit tan, dalja e dhëmbëve shoqërohet me iritim dhe dhimbje. Osa Gel lehtëson shqetësimet orale tek fëmijët. Gjithashtu eliminon iritimet nga protezat dentare tek të rriturit. Osa Gel, buzëqeshje pa dhimbje, në çdo farmaci. Ne nuk jemi të tjerët. Ne jemi më të mirët. Ne sjellim internetin më të shpejt në çdo cep të Shqipërisë. Ne jemi Tring, ndërtuar me shumë dashuri vetëm për t'ju shërbyer ju. Sollëm të parë 3 shërbimet në një kabël, në një logo, sepse kemi vetëm një qëllim. Të përjetoni eksperiencën më të mirë në vend, fal magjisë Tring. Ndaj, thjesht buzëqeshni. Mere muaj në plazhit dhurat nga Upcom. Internet 12 MB plus paketën Upcom Premium TV për vetëm 5.999 lekë.
Paguaj 3 muaj dhe përfitoj 1 muaj dhuratë. Makina me qera Divi Rand. Ne kemi flotën më të madhe dhe më të re të makinave. Shumica me pothuajse 0 kilometër. Divi Rand. Duke filluar me vetëm 20 euro në ditë, vetëm 15 minuta procedurë dhe niseni për destinacionin e dëshiruar. Telefono tani në 069 20 42 425 ose 069 20 66 560 dhe merr makinën tënde me qera te Divi Rand. Më shpejt dhe më lirë se me makinën e babit. Dhe njëkohësisht anë tjetër, nëse ne kalojmë në nivel makroekonomik të, le të themi, në një analizë makroekonomike, nëse ne do të kishim 60.000 të punësuar shtesë, ju asiguroj që ritmet e rritjes ekonomike do të ishin shumë të larta dhe akoma për më tepër, jo thjesht ritmet e rritjes ekonomike, por rritja e konsumit do të ishte ndjeshme. Pra nëse ne po flasim do të kishte 60.000 të punësuar shtesë, do thotë që në sektorin, pra të punësuar në sektorin jo bujqësor, do të ishte rritur afërsisht në masën 15%, do thotë që dhe konsumi shqiptar me një analogji shumë thjesht, jo të saktë, se nuk është vlerë saktë, po do rritet, po themi afërsisht 15-20% konsumi. Kthehemi përsëri të dhënat zyrtare që thotë vetë qeveria shqiptare me antistatit. Sa është rritur konsumi? Konsumi është rritur thotë 2 deri në 2.5%. Pra këto janë të dhëna të cilat janë të dhëna abuzive, të cilat nëse shpjegohet, nëse detajohet metodologjia e shkruar nga vetë qeveria, aty thuhet të dhëna administrative mesatare 3 mujore. Dhe siç e thash pak më përpara, nëse Brikena dhe Doriani në 3 muajt e parë të vitit 2018 kanë bërë 3 punë të ndryshme nga një vend pune për çdo muaj, për janarin, për shkurt dhe për marsin, ne të dy nuk funksionojnë si dy, nuk rezultojnë si 2 të punësuar, por rezultojnë si 6 të punësuar. Dhe këto janë shifrat abuzive të cilat bën qeveria. Njëkohësisht bazë informacioneve jo zyrtare që ne kemi, sepse janë informacione që na vijnë nga tereni, nga strukturat e Partisë Demokratike. Është një praktikë mjaft e ndeshur, sidomos në përrethët, në për zonat larg jashtë le themi kryeqytetit, ku vetë qeveria dhe strukturat e qeverisë shkojnë prapë bizneseve dhe i thonë, shkarkoj, sidomos bizneset e mëdha që janë fasoneri, pa që kanë numër të madh punojësish, shkarkoj këto 50 veta, si do marrësh 50 veta e fasonerisë ngjitur, do bëjnë rotacion me njëra tjetrën. Dhe kjo për tatimet figuron në 2 fishim dhe 3 fishim të numrit të punësuarve. Punësimi real nuk është rritur. Punësimi real, nëse do kishte rritur, do thotë që njerëz do merreshin para, do merreshin rrogë, pra nga i papunë që merrte 0 lekë ose në ndihmën ekonomike 20-30.000 lekë, do të merrte në rast se më të keq pagën minimale për 240.000 lekësh. Do të reflektojë në rritje të konsumit. Fakti që konsumi nuk rritet, nuk është rritur në nivelet e parashikuara të qeverisë së rritjes së vendeve të punës apo personave të punësuar, tregon që ky është një mashtrim i madh, i cili ju asiguroj që në të ardhmen ka për të zbardhur, ka për shumë. Si është sot raporti mes vendeve të punës dhe të papunëve, apo flasim edhe të pakualifikuarve për vende pune? Kemi një institucion shqiptar në Shqipëri, quhet Shërbimi Kombëtar i Punësimit. Mjafton dhe tani të futemi në website-in zyrtar, aty shikon që janë afërsisht 100-200 vende të lira pune. Pavarësisht çfarë thotë kryeministri apo ministri i financave që nga 5.000 apo 6.000 vende të lira pune, të cilat qytetarët mund të shkojnë të aplikojnë. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Shqipëria ka institucione zyrtare, me vërtet ka kryeministri dhe ministri i financash, po mbi gjitha ka, në të thënë se kemi struktura shtetërore. Dhe struktura shtetërore mjafton të futemi tash i thonë vendet e lira të punës janë 100 deri në 200, të cilat janë të tërësisht të pamjaftueshme në kuadër atyre mbi 100.000 shqiptarëve zyrtarisht që kërkojnë të punësohen dhe akoma dhe shumë më tepër të tjerëve të cilët e kanë humbur shpresën për të kërkuar punë dhe nuk kërkojnë punë fare dhe nuk figurojnë si punë kërkues. Ajo që kemi ne problematikë sot është problematikë shumë madhe, është zhvillimi ekonomik. Zhvillimi ekonomik duhet shoqëruar me zhvillim social. Zhvillimi social fillon nga ekonomia familjare. Ekonomia familjare fillon nga xhepi. Që të kesh xhepin duhet të kesh punë, pra do të fillojmë, nuk i zgjidhim dot as qeveria e majt, as qeveria djathtë po themi në qeverisje, nuk i zgjidhim dot problematikat që ka Shqipëria as për 4 as për 8 vjet. Por ajo që do të ndodhë është do të vi problematika, do të vinë me trendurës, pra dita ditës, të heqim nga një problematik në atë morinë e madhe të mira problematikave të ndryshme, duhet që dita ditës neve të merrem me një problematikë dhe ta zgjidhim atë. Ai çfarë ka ndodhur gjatë atyre 5 viteve, fatkeqësisht, se unë jam vetë pavarësisht se jam përfaqësues i opozitës, jam qytetar i Republikës së Shqipërisë, fatkeqësisht problematika nuk kanë ardhur në ulje, por kanë ardhur në rritje. Kështu që kjo është e domosdoshme, kjo është e nevojshme tashmë, është prej shumë kohësh në këndvështrimin ton, po tashmë është sigurisht edhe pjesa dërmuese e qytetarëve shqiptar, e shohin që kjo qeverisje nuk është më aftë për të qeverisur
Sepse nga një rani ja merr gjithë qytetarëve, ja merr bizneset të vogla, i fut ato në skemën e TVSH-s, nuk i rrit pensionet siç duhet rritur, bllokoi pagat, rritjen e pagave për 4-5 vite, nuk bën investimet serioze që duhet bërë, nuk e menaxhon buxhetin siç duhet, dhe nga ana tjetër parat për ato 10, 15, 20 persona të lidhur ngushtë me ta, që ne i quajmë oligarkë, sepse janë oligarkë, që kanë ndikuar dhe ndikojnë realisht në ekonominë shqiptare dhe në jetesën tonë. Pra ata para ka pafund, mjafton të hapin gojën dhe i firmosen kontratat koncesionare me mira me qindra miliona euro brenda 24 orëve. Siç është ai rasti që neve kemi denoncuar që një praktikë koncesionare 8 hapa të saj janë zauruar brenda 24 orëve. Gjë që është e pamundur teknikisht, ligjërisht jo, po dhe teknikisht të kryesh diçka e pamundur. Po kjo është qeveria. Dhe kjo qeveri do marrë përgjigjen e saj shumë shpejt në momentin që do përballet me njerëzit. Në kohë ditët e fundit kryeministri Edi Rama në fakt ka promovuar edhe bizneset e turizmit, të cilat sipas kryeministrit po punësojnë edhe të rinj të cilët janë të kualifikuar në shkolla profesionale. Sa ndikon rritja e turizmit në rritjen edhe të vendeve të punës? Patjetër sektori i turizmit është sektori i cili nuk është i zhvilluar në Republikën e Shqipërisë. Që ka nevojë të zhvillohet, patjetër që ka nevojë. A ka potencial Shqipëria zhvilloj turizmin? Patjetër që ka. A kemi ne hapësira gjeografike për ta zhvilluar atë? Patjetër që kemi. A kemi ne, le themi, zona malore apo zona bregdetare e cila mund të zhvillojë turizmin? Patjetër që kemi. A është politika dur ulja e taksave për to? Patjetër që po. Po nëse që nga politika dur, pra për të incentivuar një sektor, që nga politika dur ulja e taksave, atëherë pse kjo gjë nuk bëhet për gjithë sektorët e tjerë? Atëherë kjo që ai që bën tashmë qeveria Rama është praktikisht një kopje e shëmtuar e programit tonë elektoral që kishte në vitin 2017. Pra ai që ne prezantuam në vitin 2017 ishte një ulje e përgjithshme taksave për gjithë, dhënia e mundësisë të tërëve për të qenë një treg më të konkurrueshëm dhe më të ndershëm, nuk po them për tregun perfekt, por të ishte një situatë shumë më të mirë se ç'është aktualisht. Dhënia mundësive që ato para më mirë t'i mbanin biznesmenët e vegjël, familjarë, qytetarë, t'i mbanin në xhepin e tyre dhe mos i vileshin me anë të taksave të rritura, po t'i mbanin dhe t'i shpenzonin për të kryer to investime. Po të shikojnë diskursin qeveritar, si të kryeministrit, si ministrit financave, ata një gjë kanë tashmë këto kohë të fundit, thonë pe ulim një taks, pe ulim të vëshëm për agroturizmin, pe ulim të vëshëm për hotelerisë, sepse duke ulur taksën edhe incentivojmë sektorin. Shumë e drejtë kjo, shumë e vërtet. Por kjo gjë do të ndodhë për gjithë ekonominë shqiptare. Pra për gjithë sektorët e ekonomisë do të ulur taksat. Për që nga qytetari thjesht, që nga biznesi vogël, që nga biznesi mesët dhe biznesi madh. Për gjithë qytetarët do të ulur taksat, sepse kjo është filozofia jonë. Dhe kjo është filozofia e mbështetur jo thjesht në një kapriço politike, por është mbështetur në praktikat më të mira, si teorika, ashtu edhe teknike le themi, të vende më të zhvilluara. Vendet e zhvilluara kanë ngritur le themi, kanë dalë nga gjendja e tranzicionit, siç kemi akoma në Shqipërinë, fatkeqësisht, kanë dalë duke ndjekur pikërisht politika të duhura dhe në realitetin shqiptar, politika duhet marrë nga vendi dhe kuvendi. Kuvendi shqiptar, pra realiteti shqiptar ka të nevojshme që politikat e ndjekura për sa i përket të jenë me taksa të ulta dhe jo të bëhet vetëm për një sektor për agriturizëm, por bëhet për gjithë sektorët e ekonomisë. Pra nëse taksat do të uleshin për gjithë ekonominë, ju asiguroj që neve do të ishim, jo do ishim, por kemi qenë partizan dhe jemi të taksave të ultura, por ama vlen diçka për të theksuar që neve kemi qenë ata të cilët kemi kërkuar që vit pas viti, që nga viti 2013, që kemi dalë në opozitë deri më sot, që çdo vit me anë të amendamenteve të ndryshme kur reprezentohej çdo vit prezantoi paketa fiskale dhe buxheti i shtetit, ne gjithmonë kërkonim uljen e taksave me anë të amendamenteve dhe ishte qeveria Rama, e cila me forcën e kartonit ne ka hedhur gjithmonë poshtë. Tashmë po mundohet ta bëj vetëm për një sektor, për agriturizmin, që dhe kjo nuk di se sa veta do ta përfitojnë, sepse dhe kjo do dali më pas, do dali një udhëzim, do vendosë kritere, pra nuk do përfitojnë do tërë. Ne jemi praktikisht që të tërë shqiptarët, të çdo statusi qofshin ata, të kenë taksa më të ulta. Dhe kjo gjë, nëse ne duam ta zhvillojmë ekonominë shqiptare, kjo gjë duhet bërë për të tërë. Le t'ia lejmë paranë më mirë në duart e qytetarëve, ju asiguroj që edhe në krahasuar me eficiencën që ka administrata publike, ju asiguroj që leku në xhepin e qytetarëve thjesht, apo bizneseve të mëdha, të vogla apo të mesme qofshin ato, menaxhohen shumë më mirë dhe me një eficiencë më të lartë dhe japin një produktivitet shumë më të lartë sesa po të menaxhohen nga strukturat shtetërore, që siç e tham pak më parë, shteti, qeveria vendos që të çojë 18 milion dollar për shpenzime luksi, të çojmë 10 miliona për shpenzime karburantit të tepruara, karburant do blihet, por janë të tepruar, të tepruara, të çojë 94 milion dollar për disa koncesione të kundërshtuara jo nga opozita, por nga institucionet ndërkombëtare, dhe njëkohësisht të jemi përballë faktit që qytetarët e thjeshtë hiqen nga ndihma ekonomike, 30.000 familje u hoqën para disa muajsh, ku pensionistët janë 10 deri 20% më të varfër se sa 5 vite më parë, ku investime serioze nuk kemi, ku rritje pagash nuk kemi, ku shpresë për të ardhmen nuk kemi, sepse po të kishim të gjëra, shqiptarë nuk do kërkonin të ikin jashtë Shqipërisë siç ikin ditë ditës,
Dhe që është një fenomen tejet negativ, pavarësisht se kryeministri vazhdon akoma thotë ky është një fenomen mbar botror që njerëzit lëvizin. Jo zotëri, jo, njerëzit lëvizin sepse hikin aty ku nuk kanë shpresë. Momentin që njerëzit kanë shpresë, shohin gjërat shkojnë, njerëzit vazhdojnë jetesën e tyre, sa askush për ne nuk dëshiron të ikë jashtë, larg familjes, larg njerëzve që njohim, larg komunitetit ku ne jemi rritur, po hikim prej hallit. Dhe fakti që qeveria nuk e ka zgjidhur hallin ose nuk e ka vënë në shina të duhura problematikën për ta zgjidhur problematikat e hallave që ka njerëzit, tregon që nuk është një qeveri e durr për Shqipërinë, është një qeveri e durr thjesht për një grup njerëzish, të cilët marrin fondet buxhetore në kurriz të qytetarëve thjesht, bizneseve, pensionistëve. Në fakt do doja zoti Teliti që këtë herë ta lidhim pak atë çfarë po ndodh me faktin nëse ka lidhje me aksionin e forcimit të euros me rritjen e të ardhurave nga turizmi. Si e shihni? Normalisht, kryesisht turizmi shqiptar është lidhur me faktin që një pjesë e mirë e saj funksionon edhe në euro. Në çmimet e hoteleve, të dhomave, të shtëpive me qira, kështu që nuk është diçka për tu marrë, le të themi, ose akoma nuk mund të kemi një arsyetim të saktë, le të themi, ose arsyetim të përafërt me çfarë po ndodh. Problematika sot është një dhe vetëm një, çfarë po ndodh me kursin e këmbimit. Si është e mundur që një vit më parë kursi i këmbimit ishte 1400 lekë vjetra, 140 lekë, dhe sot kursi i këmbimit është 10% ulët. Çfarë ka ndodhur me ekonominë? Është fuqizuar ekonomia shqiptare kaq shumë sa që të fuqizohet moneda e saj? Jo. Jemi në trendin e viteve, 5-6 viteve, 7 viteve të fundit. A kemi pasur neve politika të ndërmarra nga Banka e Shqipërisë? Jo, është një politikë e deklaruar, e cila akoma nuk ka hyrë në politika e deeuroizimit, e cila akoma nuk ka hyrë në funksion. Atëherë ka ndodhur fakti që na kanë ardhur emigrantë dhe kanë sjell miliona, qindra miliona euro në Shqipëri që të mbingopet tregu me euro dhe atëherë të fuqizohet moneda shqiptare? Jo, nuk ka ndodhur. A kemi ndryshime të mëdha në bilancin e pagesave, në balancin korrente apo në bilancin tregtar? Jo, po aty jemi si kemi qenë vitet e kaluara. Atëherë çfarë ka ndodhur? Një justifikim është. Dhe nuk e themi ne, e thon gjithë aktorët e fushës dhe specialistët e fushës, e thon që kjo është para e pakontrolluar në treg. E thon ndryshe paratë e pista. Se nga kanë ardhur ato paratë e pista, a ka pasur një formalitet në Shqipëri? Gjithë 7 vite ka pasur një formalitet. Këtej nga njëra qeveria thotë kam luftuar informalitetin, por anë tjetër na dalin një sasi miliona, qindra miliona euro, për mos thënë miliarda, sepse vetëm to shifra të marramëndse mund të çojnë në një zhvlerësim të euros në këto nivele. Pra një euro që blije para një viti me 140 lekë sot bie me 125-126 lekë, pra një zhvlerësim shumë i madh. Atëherë vetëm justifikimi është paratë e pista të hedhura në treg. Nga kanë ardhur paratë e pista, kanë ardhur nga aktivitetet kriminale jo ligjore. Cili është aktiviteti të palishme për llogaritet që të jenë në treg, nëse flasim me shifra konkrete? Tani flitet për miliona, qindra miliona euro, llogaritet të sakta se sa mund të jenë në treg, asi nuk e di. Mund të flasim me parafërsi, por ja siguroj që shifra marramëndse, sepse që të ndikohet kursi i këmbimit kaq shumë, pra të kemi një deviancë kaq të madhe të kursit të këmbimit në një harun kohor të disa muajve, ku vetëm muajt e parë të vitit ka rënë me 50-60 lekë këmbimi i euros, ku treguesit kryesor nuk kanë ndryshuar, janë po ato që janë. Atëherë kjo do të thotë që paratë e pista që futen në tregun shqiptar, që vijnë kryesisht nga shitja e lëndëve narkotike, që është droga, hashashi, droga, kokaina, heroina, sepse i shohim ne tashmë. Ne e dimë shumë mirë që sipas studimeve të institucioneve ndërkombëtare, në çdo 11 garkesa vetëm njëra prej tyre kapet. Pra, nëse neve u kapën para disa muaj, 2-3 muaj, u kapën 613 kg kokainë, miliona, 10 miliona euro, imagjino që të paktën kanë qarkulluar paktën 11 herë aq. Pa hyrë pastaj edhe në diskutimin e tonelatave të pafundme të hashashit kapura, të cilat ato duhet shumë fishohen me 10-11 herë për të parë atë nivelin real të prodhimit të tyre. Dhe njëkohësisht anën tjetër është e vërtetë që nuk po prodhohet më, nuk po mbillet më hashash në Shqipëri siç u mboll para një viti apo para 2 viteve, por ama stoku i atyre 2 viteve të 2016 dhe 2017 është aq që masa tregu vazhdon të jetë përsëri mbingopur dhe kjo sasi e cila shitet jashtë, shitet në monedhë euro. Kur vjen euro në Shqipëri, bën që gjithë kjo para e pisë që futet të ketë diferencë kaq të madhe të kurseve të këmbimit. Një rritje të kursit të këmbimit për sa i përket euros. Dhe kjo ka ardhur më njëherë pas deklaratës që ka patur Banka e Shqipërisë se do të blente euron në ndërhyrje në treg. Si një mekanizëm të duhur të bërë nga ana e bankës. Për ndërhyrje në treg, ishte një iniciativë e duhur që ndërmori banka, pra për ndërhyrje për të stabilizuar kursin e këmbimit, për të munduar për ta stabilizuar. Fakti tregon që dje dhe sot kursi i këmbimit ka filluar përsëri trendin e saj ulës, pra duhet një analizë shumë e thelluar nga ana Bankës së Shqipërisë për sa i përket çfarë po ndodh me tregun financiar, le të themi.
Por nga ana tjetër, mënyra vetë për ta luftuar të nuk është ndryrë e Bankës së Shqipërisë. Mënyra vetë për ta luftuar të është luftosh krimin organizuar, të luftosh bandat që tregtojnë, të luftosh bësh pastrimin e paras, pra gjithë mekanizmat për që çdo para e pisë që qarkullon të mundot të kapet, të lokalizohet ku është dhe të mos lejon të bëhen transaksione, të mos jepen më leje ndërtimi pafund siç po jepen gjithë muajt e fundit, janë dhënë me 10 leje ndërtimi në Tiranë, me 100 leje ndërtimi në Tiranë për firma ndërtimi që nuk kanë ndërtuar një tull të vetme në jetën e tyre, dhe sot papritur na dalin si investitorë të mëdhenj, ku gjetën ato parat? Shkojmë i reflektojmë Bankës së Shqipërisë, të dhënave zyrtare, është rritur kreditimi për ndërtimin? Nuk është rritur Banka e Shqipërisë. Atëherë me çfarë para po ndërtohen to pallate, to kulla të reja, qindra leje ndërtimi që janë dhënë vetëm Bashkia e Tiranës, Durrësit, Vlorës, Sarandës e kështu me radhë? Çfarë po ndodh? Janë parat pista. Parat o vinë nga kursimet tona që ne kemi me depozita, o vinë nga të ardhurat tona që ne bëjmë si biznesmen, ose të vinë nga kreditë që ne marrim në sistem bankar. Asnjëra prej tyre s'ka ndryshuar dhe si është mund të financohen këto aktivitete? Financohen vetëm me parat të jashtëligjshme, parat pista që kanë ardhur nga aktivitetet kriminale. Dhe cili është aktiviteti kriminal që ka lulëzuar gjatë këtyre viteve të qeverisë së Rama? Është aktiviteti drogës, aktiviteti lëndëve narkotike, jashashit, i kokainës, i heroinës. Tashmë kemi hyrë ato që ngrenë, jo vetëm ne, jo vetëm gjithë shqiptarët po që din, për ngrenë institucionet ndërkombëtare të kambanën alarme që Shqipëria është bërë jo thjesht vend prodhimi, tranziti, por është bërë vendi kryesor praktikisht, nyja kryesore e rajonit për sa i përket prodhimit dhe sidomos le të themi transmetimit të lëndëve narkotike, të cilat kapin shifra prej 100 milion, por mos thënë miliarda euro. Shifra këto që reflektojnë ekonomi, dhe nëse kemi disbalanca kaq të mëdha kurseve të këmbimit, do siguroj që gjithë prodhuesit shqiptar që eksportojnë jashtë humbasin. Siç nga ana tjetër kemi efekti pozitiv që çdo produkt i cili futet në Shqipëri nga jashtë do të kushtojë më lirë, por ama në parashikueshmërinë. Kjo pra edhe në situatën e tregut të importit. Kjo ka përndikuar dhe ka ndikuar realisht, dhe ne kemi për të parë kësaj le të themi dia xhem zhurmën, dia xhem në muaj të ardhshëm, ku mund të kemi gjithë këto bizneset e mesme dhe të mëdha të cilat janë fasoneri, të cilat janë bizneset të cilat prodhojnë në Republikën e Shqipërisë, po që eksportojnë jashtë. Jo siguroj që ato janë bizneset të cilat ishin ato limitet e tyre të ekzistencës. Tashmë me këtë zhvlerësime të mëdha që kanë ndodhur sidomos gjatë muajve të fundit, mbesë tyre rrezikojnë edhe falimentin. Falimentimi i tyre do thotë që thjesht një biznesmen falimentoj, por ato qindra familje që mund të ketë mbrapa të punësuar aty do dalin pa punë, gjë e cila do rëndojë akoma dhe më tepër situatën e përgjithshme ekonomike, si sociale përgjithësi, ashtu edhe buxhetore, sepse duhet të subvencionosh ti mirëmbash dhe të mendosh të japësh vende të reja pune. Politikat e ndjekura nuk janë absolutisht duara. Jemi kthyer tashmë në vend që të ecën në trendin pozitiv të zhvillimit dhe të rritjes së sigurisë në Republikën e Shqipërisë. Tashmë kemi hyrë, vazhdojmë akoma në trendin tonë që pas sigurisë vazhdon rritja dita ditës, dhe në anën tjetër, domethënë, jemi kthyer atë nyjen e transportit, kur sot neve na ndodh ajo që s'ka ndodhur në asnjë vend të ngjashme ne, që kurset e këmbimit të kenë disbalancë kaq të madhe pa ndodhur gjëra në ekonomi. Pra, investime nuk ka, rritje konsumit nuk ka, investitorë të huaj nuk vinë. Le themi ndryshimet le themi sektoriale të ekonomisë, pra që një sektor të marrë një peshë shumë të madhe se ç'kishte në të kaluar nuk ka ndodhur. Atë çfarë po ndodh? Parja e pistë, leku i pistë i drogës që qarkullon, shitet jashtë droga, transportohet nëpër vende të fshinj, shitet jashtë, vjen në Shqipëri, konvertohet, futet në sektorin e për tu pastruar, në kryesisht në sektorin e ndërtimit të plerave, menaxhimit plerave, në kontratat publike. Ajo çfarë po ndodh në Shqipëri? Kto po ndodhin? 10 qindra tendera të dhëna, pa kontrata, koncesione që jepen dita ditës, me 10 me qindra leje ndërtimi, me para të pa justifikuara. Tu struktura shtetërore, jo qeveria, po struktura shtetërore, ato pak struktura që kanë ngelur të ndershme, do të bëjnë punën e tyre dhe të verifikojnë se çfarë po ndodh dhe të marrin masa për të ndaluar, sepse pasojat, nëse vazhdon kështu, pasojat mund të jenë shumë më të mëdha se janë aktualet dhe mund të jenë edhe katastrofike për ekonominë shqiptare. Pasojat që ne mund të duam me vite pastaj për t'i rekuperuar dhe për t'i vënë në Ju e seksuat pak më parë në fakt që vlera e euros, duke qenë se edhe po rritet, do ndikonte edhe në situatën e tregut të import-eksporteve. Nëse flasim konkretisht, sa mund të jetë dëmi ekonomik për shkak të rënjes së eksporteve? Dëmi ekonomik, nëse kemi çdo produkt i cili shitet në euro, pra që eksportohet, në momentin që euro është vlerësuar masa 10 deri në 12% aktualisht, çdo produkt do pritet që të ardhurat e biznesmenëve të cilët eksportojnë produktet shqiptare, në momentin që konvertohen në lek, sepse në lek do i paguajnë sigurimet, pagat, detyrimet që kanë në Shqipëri, do të marrin 10-12% më pak të ardhura. Pra e thon ndryshe, nëse një biznes i cili ka një marshë fitimi për 20%, ai do jetë përsëri biznes me fitim. Nuk do fitoj 20, por do fitoj 8.
Ama nëse është një biznes i cili eksporton dhe që ka marzhë fitimi 8%, 7%, momenti që ai i arritur fiktivisht kostot për faktin që i është ulur çmimi i shitjes jashtë, i është ulur me 10-12%, ai ka dalë biznes me humbje, ka për të falimentuar. Kjo do varet pastaj nga biznesi biznes, nga lloji produkti që tregton dhe nga çmimi i përkatës që ai ka dhe nga kontratat, mënyra se si e çon produktin jashtë për eksport. Kryesisht gjithë bizneset që eksportojnë produkte janë me kontrata të paracaktuara. Pra e kanë të paracaktuar çmimin përkatës në kontratë, në vlerë valute, pra në euro. Por në momentin që to vinë e konvertojnë në Republikën e Shqipërisë, ku vinë në Shqipëri që konvertojnë euron e marr nga malli që ata kanë shitur në Greqi, në Itali apo në vende tjera, në momentin që konvertojnë në Shqipëri nuk marrin më për 100.000 euro 140 milion lekë vjetra, po marrin 125 milion lekë. Kjo diferenca 15 milion ndikon në faktin që është fitimi i munguar për këto biznese. Nëse ky fitim i munguar 50 milion që është më i madh se sa i fitimi i pritshëm që ata kishin, bizneset praktikisht kanë falimentuar dhe dalin nga tregu, do kemi biznesmen më pak, po nga tjetër problemet e akoma do mban, do kemi qindra mirë atjerë të punësuar në këto biznese që do dalin në tregun, do dalin të papunë, do jenë të pashpresë, do dishtohen ati numri të madh për qindra mijëra shqiptarë që kanë humbur shpresën tashmë për të jetuar në Shqipëri. Kjo do të çon në atë pra që ne kemi parë deri në këtë momente që shqiptarët pra edhe është rritur numri i personave që kërkojnë të largohen apo ndoshta edhe lidhur kjo me është rritur sepse ka humbur shpresa praktikisht. Njerëzit janë racional. Të gjithë neve kur zgjohemi çdo ditë që zgjohemi, i bëjmë vendimarrjet tona, i bëjmë në bazë të realitetit që jetojmë, në bazë pritshmërive. Kur e shohim që realiteti që ne jetojmë nuk është ai i duhurit, por sidomos akoma edhe më keq kur pritshmëritë për të ardhmen, që gjërat që të përmirësojnë gjërat, nuk kemi shumë të ulta, atëherë normalisht çdo kush për nesh fillon dhe shikon, thotë më ndoshta më mirë që jetën time ta zhvilloj në një vend tjetër, në një vend jashtë Shqipërisë, dhe marrin siç kanë ndërmarrë për qindra mijëra shqiptar, kanë ndërmarrë rrugët e emigracionit dhe jetojnë tashmë jashtë kufive të Shqipërisë. Sidomos kjo është e keqe faktin sepse kjo një pjesë dërmuese e tyre që ikin janë persona të rinj, janë persona të cilët janë në moshë aktive pune, dhe fakti nga ana tjetër është që siç shohim edhe meqense jemi mbledhur sot për skemën e pensioneve, fakti që rritet gjithnjë më shumë numri pensionistëve, sepse është normale që pensionistët do dalin, por nga ana tjetër fuqia punëtore e cila duhet të punojë për të përballuar edhe skemën e pensionit, për ta subvencionuar atë me anë të sigurimeve, po dhe me anë të taksimit përgjithshëm, breduktohet dita ditës sepse shkon dhe eksportohet jashtë territorit të Shqipërisë. Kështu që mungesa e shpresës, pavarësisht realitetit, por mungesa e shpresës është element i kyç dhe mungesa e shpresës është pikërisht fakti që çdo kush zgjohet dhe shikon që shpresat për të ardhmen nuk janë të mira, pritshmëritë për të ardhmen nuk janë të mira, dhe normalisht marrin vendimarrje për të larguar nga familja, nga komuniteti ku jetojnë, për të larguar nga Shqipëria, për të jetuar në emigracion, i cili ajo siguroj, u kam jetuar vetë për disa vite jashtë, nuk siguroj që nuk është një test komode, pavarësisht se mund duket trendi të jetosh jashtë, të jetosh në Itali, në Francë, në Gjermani apo në Angli, po siguroj që është një test plot me sakrifica. Por ama, duke qenë se tu nuk kanë shpresë, atëherë ndërmarrin të sakrificë madhe, shkojnë për të jetuar jashtë, s'kan çfarë të bëjnë. Kjo është zgjedhja e tyre sepse realiteti që ata jetojnë nuk është realiteti që ata do të dëshironin të jetonin, apo është shumë larg mënyrës jetesës si jetojnë fshinjët tanë apo vendet e zhvilluara të Europës. Njerëzit sy të balli kanë, i shohin se jetojnë ata, i shohin se jetojmë ne, i shohin çfarë pritshmërish kanë ata, çfarë pritshmërish kemi ne, e vendosin ato peshorën, çdo kush ka atë peshorën e vet, e vendosin në peshore dhe në fund të ditës vendosin që të marrin rrugët e emigrimit, që ju asiguroj nuk është janë rrugë. Ne shpresojmë sigurisht që të gjejnë edhe një zgjidhje sa më shpejt. Zoti Teliti, ju falenderoj shumë që ishit me ne në studio. Faleminderit ju për ftesën, kënaqësi.